Egnatia blindon e të lirë të tovën, vetëm pak ditë para nisjes së sezonit të ri, kampionët e Shqipërisë kanë dhënë më shumë siguri për të ardhmen. Arkitektit të skuadrës, trajnerit e të lirë të tova, me një marveshje të re deri në qershor të vitit 2027. Ka qenë vet faqa zyrtare e klubit Rogozhinas, që ka njoftuar se projekti do të vijoj me e të lirë të tovën në krye të skuadrës. Trajneri që bëri të gjithë të ndërojnë në Rogozhin, duke shkruar historinë në këto dy vitet e fundit me 3 trofe, 2 kupa të Shqipërisë dhe një titull kampion, kërkon të fitojë akoma më shumë. Për këtë arsye, vetëm pak ditë para startit, presidentin Demrozi dhe trajneri Tetova kanë gjetur akordin për të zgjatur bashkëpunimin e tyre deri në qershor të vitit 2027. Një lëvizje kjo për t'i dhënë fund të gjitha zërave që qarkullonin së fundmi në merkaton e verës, por për t'i dhënë edhe më shumë siguri dhe besim trajnerit që po shkruan historinë me skuadrën Rogozhinase.